Analistët në Beograd thonë se marrëveshja e arritur në Bruksel dhe ajo e Ohrit nënkuptojnë se Serbia ka njohur Kosovën si shtet, por që këtë duhet ta pranojnë edhe institucionet e Serbisë. Ata përmendin njohjen e dokumenteve dhe një sërë çështjesh të tjera, por thonë se presidenti serb Aleksandar Vuçiq punguron ta pranojë. Nga Serbia kërkohet dhënia e rezultateve në raport me Kosovën, që është njoha de facto, sipas njohësve të zhvillimeve, raporti vjetor i Komisionit Evropian, ku kërkohet nga Serbia që të përmbush obligimet në dialog, është në një farë mënyrë thirrja për të njohur suverenitetin e Kosovës. Dushan Janić, analist politik nga Forumi për Marrëdhënie Etnike, ka thënë se ofrimi i njohjes de facto të Kosovës nga Serbia është në kuadër të marrëveshjes së Ohrit. Në thelb, kjo do të thotë se Serbia pranon se në realitet ekziston Republika e Kosovës dhe jo e ashtu quajtura Kosovë, madje asaj jo më yll. Në kuptimin juridik dhe diplomatik, kjo nënkupton si shkruhet në marrëveshjen e shkurtit, pezullimi i veprimeve për pengimin e njohjes së Kosovës dhe krijimin e pengesave për Kosovën në organizata ndërkombëtare, tha për televizionin publik Dushan Janić.